Odiseja e banorëve të pallatit numër 1032 që një cipër Ronsit vazhdon. Nga shembja godinës 6-4, si pasoj e tërmetit të fundëntor 2019, humbën jetën dy shtetase. Megjithëse kanë kaluar më shumë se 16 muaj nga ngjarja e rënd, banorët nuk dinë se çfarë do të bëhet me ta. Letrat e tyre drejtuar institucioneve janë të panumërta, ku kërkojnë ndërtimin e pallatit në të njëjtin trual. Ne jemi 18 familje të pallatit Baronsit, të cilët gjithë dursi e di që natën e tërmetit u zhyt 2-4 në dhe, patëm edhe 2 viktima. Dhe kemi kërkuar gjatë një viti, në fillim 2-3 muaj na thanë do ta ndërtojmë, do ta ndërtojmë dhe kryeministri vet na ka thënë ditën e tërmetit mos keni merak, do ta ndërtojmë në vendin që është dhe tani nuk ndërtohet më. Problemi lum ndërtohet pallatet dy kohësh. Kemi 16 muaj për bota as i gjon. Inë mfyr çfatit kaq. Po ndërtohen pallate persona që janë të, me posta të larta. Pavarësisht se si edhe neve këtuve, i kanë, ja, unë ndërtuan këto pallate dhe pështohen atje. Edhe për neve që nga që mos të ndërtohet, për arsye se duan ta marrin vendin vet, ta shesin apo ta ndërtojnë, atë fitojnë nga i pallate. Arsyeja që thonë që nuk ndërtohet në të njëjtin parë, që kanë vdekur. Ata thonë ka vdekur persona aty. Po dhe mua më ka vdek baba dhe nëna më ka vdeke, tjetëri më ka vdeke. Atëhere unë duhet i ve bomë në shpisë? Që lidhje ka kjo se kam vdek? Kam vdek, verë një plak për kujtimore, në gjitur në palat, edhe dhjet që është Montreal, që i thonë. Edhe dhjet që këtu kam ka pas viktime. Por nuk është e thena jo që më shpesh palatin tia, se unë nuk e kam marë palatin që para 10 vjet apo 20 vjet dhe nuk është ndërtuar në kohën e demokracisë, por është ndërtuar kohën e kohës e munizmit. Banorët fajsojnë bashkinë e Durrësit pasi punimet e kryera nga një subjekt privat në këtë sipërfaqe çuan në shëmbjen e godinës. Faj bashkisë për arsye sepse ato punime që u bën janë bënë me lejen e bashkisë. Atë bashkia të paktën minimumi i detyrimit që kanë këtyre ndaj banorëve është që të përgjigjen dhe të bëjnë paktën, nuk po kërkojnë asnjë gjë, nuk po kërkojnë asnjë favor, po kërkojnë të drejtën e tyre, të bëjnë pallatin në vendin që është. Kaq. Edhe u prish për fajin e këtyre që dhan leje, që futën lokale e soje me dy ante, e gërmune, e hapën të hoqin muret e. Edhe ku vjen puna, e psojmë neve të gjithë tu që na shef tia. Edhe mirë me mirë të ishim vdek atje. Se që kotë kjo, na thamë për një vit që jeni të stabilizuar në shpi. Edhe po bëjmë 2 vjetë atësa, edhe asë për gjigje, po në talin. Thotë, pëse ka në ardhu, e keni marë qelës aty. Qaj shokë shokë vetëm në marë automatiku. Nuk e di, ne jemi shumë të urtë, po të ishë në i familë, në i palat tjetër, nuk ishe lënë gjithë gjame dyrë këtu pasujërë. Po në kanë gjithë në edhe thonë, ikni, si ke marë qelësat. Kjo është turpi me i mafë. Disa prej këtyre banorëve i përkasin moshës së tretë, duke mos e fshehur trishtimin që gjithçka e ndërtuar gjatë një jete u zhduk në pak sekonda. Vendimi i marrë nga autoriteti vendor që në trualin ku ka qenë më parë kjo ndërtesë, e cila u shëm duke lënë pas viktima të mos ndërtohet më, sipas banorëve është i padrejtë. Madje bie ndesh me përgjigjen që ju ka ardhur nga qeveria shqiptare. Sipas qeverisë më ka prur një dokument këtu që thotë që pallati do të ndërtohet aty, është përfshirë në planin e rëndërtimit. Po Bashkia e Durrës do më bë Bashkia del sipër Mon Kokaleshit kjo. Ajo është del sipër e Tiranës kjo. Shqiptare ju ka ardhur nga qeveria shqiptare që diakush kurse Bashkia e Durrës ka dalë me një vendim tjetër që do ta bëjë memorial. Pa na pyetur ne jemi pronarët e tokës. Ne jemi pronarët, jemi 18 familje që sta katrokit nuk na ka pyetur, ne ka hull nga shkallët për jashtë me roje me policë atje. Vet banorët e cilësojnë grabitje nga Bashkia e Durrësit këtë akt, pasi ata janë pronarët e trualit, ndaj duhet të jenë pjesë e vendimarrjes. Ne jemi njerëz me certifikata shtëpie, nuk kurse i kemi vjedhur, kemi pronën tonë. Nuk pritemi as në bashki, as nga deputetja Klodiana që kre, as nga kryeministri që kemi çon. Gjithsecili mbyllën derën. Ku është ai ligj, na japin atë ligj që ka thënë qeveria që këtë vend do ta marrë ta bëjë memorial? Ku është ligji, se këtu zbatohet ligji? Ligji e gjithë e kanë dhënë që do ndërtohet, sepse nuk jemi ne i vetmi pallat. Të gjitha pallatet po ndërtohen aty ku ka viktima. I vetmi pallat. Kjo është vjedhje e pronës tonë. Ne kemi punuar me gjak për ato shtëpia. Jemi të gjithë familja, jemi gjithë hallëxhi. Ju urdhon të gjithë. Nuk kemi erdhur sot në këtë. Është një grabitje turpi bashkisë. Janë 18 familje që kërkojnë zgjidhjen e problematikës, ndërsa shprehen se në bashkinë e Durrësit janë mbyllur dyert. Një nga ato keni në palçeca, mëse kush e di keni. Jo, keni marrë çesë, mos hesni më këtu. Edhe tani shkova kërkova takimi, thashë asaj zonjës, se duam një përfaqësi, shkrim të takojmë kryetaren,
tha që vallë kanë pritur nuk e pres më. Qendrimi i banorëve është i qartë, protesta të vazhdueshme deri në zgjidhjen e kësaj problematike që po i mban peng prej më shumë se 16 muajsh. Tuk e bashkia kemi derat e mbyllur. Tash sa i pyetur edhe kryetari i bashkisë na tha, bënë një kërkesë, tha që ju kanë pritur disa herë nuk e pres më. Cila është përgjigja që ju ka dhënë në këto takime? Ja ta tregojë tash neve, jo, ato s'ta kanë dhënë asgjë, na ka thënë që hikni nga këtu se keni marrë çelçat e shtëpisë ju jeni strehu. Po se ku na ka strehu na ajo, asnjë ku jemi gjithë banorë këtu, asnjë, ne do bëjmë çdo ditë protestë. Protesta pafund. Do bëjmë protesta se këtë kemi dorën, nuk kemi në dorën gjë tjetër. Ne vetë rrim do bëjmë protesta derisa kryetaria bashkisë ta heqë atë urdhë dhe ne bëj pallatin aty ku e kishim. Ja vetëm gjë shumë e thjeshtë, tash jemi pronar tokës. Ai bën shpinë ku e kishim dhe pallati 64, i njohur si i Baroncit, i cili ndodhej në lagjë nr. 6 të qytetit, dyshohet se u shëm si pasojë ndërhyrjeve të bëra nga shtetasi Artur Terziu.